Deputetët e Partisë Demokratike dhe Televizjes Socialiste për Integrim kanë braktisur Komisionin e Ekonomisë pas debateve për lirimin e ish-ministrit Semir Tahiri dhe mosdorheqjen e ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Deputetët e PD dhe LSI kanë braktisur Komisionin e Ekonomisë pas debateve për lirimin e ish-ministrit Semir Tahiri dhe mosdorheqjes së ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Është mësuar se i vetmi deputet që ndodhet në mbledhje është ai i LSI, Edmond Haxhinasto. Ka qenë kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Edmond Spaho që ka debatuar me kryetarin e Komisionit Socialist Erjon Braçe. Spaho është ndalur në dy çështje, pikërisht tek mosdorheqja e ministrit Fatmir Xhafaj dhe lirimi i ish-ministrit Semir Tahiri, duke thënë se këto janë fakte që majoranca ka kapur drejtsinë. Kon deklaratave të ambasadorit amerikan Donald Lu për presionin dhe parat ofruar gjyqtarëve, Spaho tha se pas kësaj fshihen element të mazhurancës. Në përgjigjen e tij të shkurtër, Braçe ironizoi demokratët teksa tha se nuk e di kur ata janë serioz, kur hedhin valle apo kur flasin në komision. U shpreh ambasada amerikane që gjykata vendosi jo mbi fakte dhe prova, por mbi presione. Kjo është shumë e rëndë për këtë mazhurancë. Në raste të tilla do të binte e thasha dhe mësipër, do të binte qeveria. Por këtu nuk ka turp, as skuqen, as verdhen, janë vendosur në atë rrugën e tyre, gjoja përpiqen për hapje negociatash dhe ja hedhim fajin opozitës, që po u bë ka penges opozita. Opozita prej vitesh e vitesh është investuar në integrimin dhe hapjen e negociatave të vendit me bashkimin Europian. Madje edhe ky qëndrim që po mbajmë këtë muaj synon që të japim shëmbuj konkret të sakt prova që po luftohet krimi organizuar dhe lidhjet e tia, po prihen lidhjet e tia me qeverin. Tre gjëra fare shkurt. E para, dhe më thëmë, nuk e di kur jeni serioz, kur hidhni këngë dhe valët, apo kur flisni të komision. Së dyti, ju dëgjoj që thatë që është pa negociushme, nuk po negocion kërkush asgjë në këtë komision. Së treti, tha që ajo që bëjmë prokurorët dhe gjykatësit është shumë e rëndë për këtë majorancë, vjen keq, nuk ka asnjë lidhje me ne. Prokurorë janë ata që keni emëruar ju në kohën tuaj. Gjykatës, ata të tre dhe të tjerë janë ata që keni emëruar ju në kohën tuaj, dhe nuk ka lidhje fare me ne.